Vite. Më ka marrë malli, Ramazani kur ke, që u mbledhëm, mu mbledh edhe me fol. Për tjerë. Për tjerë. Një det për çaj. Iliriane, ti apo mendon që duhet me u shpeshtu vizitat, apo mendon që duhet jo, me jo, që tha. Jo, unë tash kështu të po. A mendon ti që duhet me kanë është vlerë vizita e familjarëve? Po. Mendon që po. Po, Iliriana është. Iliriana edhe nuk i pengoj ajo që edhe munden me fol për tjerë, se tha tash na qështu jemi. Po të shqiptarë, e kemi, ta bete. Jo, që kjo është rregull që unë e thash pa herët. Është rregull që na vetë e kena kriju. Ndoshta. E po është tradita, është rregull se nuk është e shkrume. Ndër vite. Ka marrë malli, Ramazani kur ke, që u mbledhëm, mu mbledh edhe me fol. Për tjerë. Për tjerë. Një det për çaj. Unë mendoj që është energji e humbur. U kry kur dush. Kur dush.